E për të folur më shumë për derbin që do të zhvillohet të nesër, në studio me mua ndodhet ish futbollisti i Tiranës dhe Partizanit, Endri Vrapi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Gjithmonë gjallë interes derbi mes Tiranës dhe Partizanit, si shihni gjendjen e dy skuadrave? Atëherë, vetë fakti që Tirana këto ndeshjet e fundit ka treguar një lojë shumë të mirë, themi që Tirana është në rrugën e dur për atë që ka objektivat e veta. Duke mos harruar dhe Partizanin që është kampionin fuqi dhe mendoj që Tirana nuk do ta nënvlecojë këtë ndeshje, por duhet t'i japim maksimumin sepse Partizani gjithmonë me Tiranën ka ndëruar ndeshje shumë të bukura. Në rrugën e dur derisa të fitojë dhe titullin kampion, është e mundur kjo për Tiranën? Atëherë, përderisa matematika lejon që dhe Partizani të pretendojë të dalin në krye, pse jo dhe Tirana të bëjë ritualin e zakonshëm që çdo ndeshje duhet ta marrë hap pas hapi që të fitojë dhe të shkojë drejt objektivave që ka klubi. Në fakt Tirana kishte vite që të paktën nuk kishte këtë performancë të këtij sezoni. Çfarë ka ndryshuar me Tiranën? Është merit e Gbo, një punë më të mirë grupi, si e vlerësoni ju? Personalisht mendoj që tre faktorë që janë rikthyer tek Tirana është agresiviteti që është rikthyer sepse më përpara besoj Tirana nuk e kishte atë grindën që e ka karakterizuar gjithë këtë kohë. Flas si klubi i Tiranës, duke e bashkangjitur edhe punën e trajnerit Ekbo, mendoj edhe pak fat, duhet të them sepse shumicën e ndeshjeve i ka zgjidhur 10 minutat e fundit, është një trinom që bashkohet që Tirana është në krye tani. Besoj që Tirana është në rrugën e duhur, por është shumë e gjatë deri në fund sepse ka ekipet të tjera që nuk mund të hapin rrugë. Por e vështira është që duhet ta mbash. Është kuksi ndoshta. Po kuksi e mos tequr edhe Partizanin, ë? Po e vështirë është ta mbash vendin e parë sesa ta arrish. Në qartë. Ndërkaq në ndeshjen e nesërme tek Partizani pritet të mungoj Trashi, ndërkohë që Torasa është në dyshim tek Tirana, do të ndikojnë në ndeshjen e nesërme këto dy mungesa? Mendoj që Trashi është një lojtar që është decisiv tek Partizani dhe ndoshta Partizani mund ta ndjejë më shumë mungesën e Trashit sesa Tirana mungesën e Torasës. Duke parë që faza sulmuese e Tiranës është e admirueshme nga lojtarët që kanë në përbërje, por Trashi është një lojtar që nuk është se mund të zvendësohet lehtë. Mendoj që Partizani me afrimin që siç kemi lexuar edhe në shtypin që ka afruar dhe Esat Malem, besoj që ndoshta mund tjetë lojtari që mund t'i përshtate më shumë pozicionit Trashit. Ndër ke luajtur edhe me Partizanin edhe me Tiranën, duke lënë më njanë tifozliku në një gjykim të ftohtë, kush fiton nesër? Atëherë, unë asë njerë nuk e kam dhënë rezultatin të them drejten, sepse kam shumë miq, qoftë nga Tirana, qoftë nga Partizani, dhe du që mos mërzitet asë një palë, asë e Partizanit, asë e Tiranës. Mendimi personal është që të zhvillohet një ndeshje shumë e bukur, dhe personalisht mendoj që ai që do gaboj më pak do jetë triumfuesi i derbit në nesër. Faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.